Një ngjarje e rëndë shënuar në maternitetin e Gjirokastrës në orët e parë të mëngjesit të kësaj premteje, ku një 20 vjeçare humbi jetën pas lindjes. Klea Muxhaj nga fshati Zhulat u sol në maternitet rreth orës 21 nga familjarët e bashortit pas dhimbjeve të lindjes. E reja ju nënshtrua një ndërhyrje kirurgjikale për shkak të pozicionit të fëmijës, e cila u realizua me sukses, duke sjell në jetë edhe foshjen e saj të parë. Por edhe pse operacioni shkoi mirë, rreth orës 3 mëngjesit të sotëm, 20 vjeçaria shfaqi probleme shëndetësore. Sipas spitalit të Gjirokastrës, pavarësisht asistencës së mjekëve, Ereja nuk mundi dot të mbijetojë. Menjëherë sapo është paraqitur në spital, 20 vjeçaria është asistuar nga mjekët dhe ka sjell në jetë foshnjën e saj shëndoshë mirë. Pas ndërhyrjes operatore, Ereja ka patur komplikacione të rënda dhe me gjithë përpjekjet e mëdha të stafit mjekësor, nuk ka arritur të mbijetoj. Pritet të kryhet ekspertiza mjeko-ligjore për ngjarjen. Ndërkohë familjarët akuzojnë mjekët për neglizhencë. Sipas tyre 20 vjeçaria ka pasur dhimbje të forta, por nuk i është ofruar shërbimi. Infermierët nuk marrin një qendrim. Njëri thot ka pas hemoragji, tjetri thot nuk ka nusja, nuk e di si na iku, pacienti ja se ishte në rregull. Tani janë 3 infermierë me 3 ashtu të ndryshme. Kërëm që ka marrë këtu, më ka thënë që duhet të bëhet operim. I thash, dakor të bëne, e bëj. Doli për një orë, më thot, çdo gjë mirë, bebi është mirë, është 2500, vajza është mirë. Në orën 4 gjysëm ban telefon, shkoj më një atë bebi që ke bebi vogë, se u e pash bebi në 2 kile gjysëm, më tha mua alo, tha plasë në materiteti, po i thashu, më tha që u përkejsua nusja, erdhëm këtu me vrapu, futa brëna se gjeta duhet hapët, nuk pjeta më, vajta atje nuk më lëni të futesh. A doli doktori, ato i fermeret, më tharë mua që na i ku në përduar. Lidhur me rastin, familjarët kanë bërë një kallëzim penal në prokurorinë e Gjirokastrës, se cila ka nisur hetimet.